Çka, gjumë, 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 ka i Grande Fratello? Biondo, vje qua. Qa ka i Grande Fratello? Pse është, a nuk është konë mirë nejsen? A kon keq diçka? Kallzëm për çka je përmend kohën e fundit. Kohën e fundit, a? Po. Pse ko me të e ty llogari? Për çka ko me të e ty llogari? Për çka unë? Po jo, si bjen që m'jep ti mu llogari në momentin që Biondo. Unë jem konë prezent që aty kur i kum po çka ka ndodhë me ty. Klo. Për çka je dalë ti në prime? E për çka je dalë ti në prime? Përveç që thoj ka Laudini shumë mirë ka dokësh, për çka je dalë ti në prime? Hajde, fal. Për çka je dalë? Beloni jem dalë me një sant bukur në prime. Hajde, fal. Për çka je dalë ti në prime jem dalë? Po rregull dhe po për çka je dalë ti në prime? Hajde. Se mu më kanë qitë në prime, me sasem pa pos kur gjë, gjo që i bjen... Që i ka lunë me të? Po muj me qitë edhe ty me dalë pa pos kur gjë. Çka, që unë e luj me dalë Që unë e luj me të? Apo do këtë kja luj ty? E din ti. Jo, unë e di, po. Pa e din ti. Apo do këtë kja luj ty? Ti, ti që po thu që më mu si personazh, që shumë konë herën e kalum, apo do këne i njëjti? Unë të kum thonë, unë të kum thonë që po më pëlqen që nuk je qaj që ku menu që je. Ah, okej, në rregull, e përderi sa thu ti që të fjalë, ti po mendon që loje kun kjo? Grazie. Hajde. Unë e kom prit dje që reagimi yt për ardhjen e Dolçës ka me konë pak ma ndryshe. Se sa qysh ka më shtrirë në për tokë me kojtë, se mja fut box derës, a qa më bone? Me një Miami. Qa më bone? Qa më bone? Si dhe që tjetë. Jo, unë veç nuk im ka di kuj ka të me dalë, me këtë farë çështje. Ai të gjëra se e di se Dolça nuk i ka qef të skena koti, kështu që mos flisni kot. Unë s'di tash ku, prej krejt komplet diçka tjetër, u gjytë tash ndodhë, se unë s'm ka të marrë vesh. Qa... Dolce, dashnia, u rritë të shpia. Uuuu. Po Ha? Çka cilën film? Qëta, që dramë? Jeni të bërë serialin e dytë? Jo nuk është serial, në veç, unë e thjesht që më ka di ku ka do më gjujt me këtë sanë. Edhe lëndrimi më gjujt më ashtu. Okej. Më dhe ti, tros aty. Më dhe gojnë, aparati me ma gjithë. A, tash po për të vetë që s'kem nevojë. A, po, se tash të kapin ty ato emocionet falsë që i gije. Ku, ku? Vjen i knus, më ngon vetëm ti këto. Ah, sa nice pa cigare. A, shumë. Ne po dizintoksikohemi ti thua. Normale. S'kam me cigaretta. When your lips don't like like they used to before. Vaj ma muzik. When your hips Kalle. Fjolla, dera në lavenderi është hapur. Fjolla. Që kë shkon se do me marrë cigaret i bre. Fjoll, më se nal. A? La binuti. Inutile. E, Non ti... Scusa, troppo diretto. Zore. Këngëtari, he. Ai që kënon. Psa me shku gju. San, kur gju, gjum, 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 san. A jem bicikletë në kjo? Gjum, gjum, gjum. Side to side. Hajde. Side to side. Vajtën konfesionale këta. Vllai madh. Po i fjoll. Ha, je me të lypë cigare dhe te, a? Po më nuk më ndryshon cigare si ty. Që ta hup komplet trakën. Unë e shkoj i bëj 800 skleka edhe nuk, edhe nuk e bëj atë, atë farë pjesë, nuk, as nuk e qes nër mend. Po ti shka bën? Për dhe i qelë birrat një ka një. Që të madhë pak, a den? Ha? Që rëshën të madhë, këshe kam cigare. Kësha? Këshe po më mbim pi jashtë. A, po ti e din vetë? Kush, qysh, qysh, kush mi bjen pi jashtë mu? Jo, këtu s'mundu me ti pu pi jashtë, kur Vetë ke thonë, vlla. Po në vishë ty sa cigare ti ko me marrë, marrë. Po në edhe Marrë dredhak. Sa cigare ti ko me, po në ty, unë, unë s'di a ki marrë ti në herë, prej që iti që të mrenda, a ki marrë qa shumë cigare. Mu më gjete mu ka për cigare. Një në duar e gjete ti për cigare. Se s'ka më në tjera sende ku më marrë. Po ti e din ku ja nisi krejt komplet. Jo, jo, e din ti ku ja nisi. Se unë shumë mirë Ti kem e të fol. din? Kush a këtu, kush a këtu, kush a këtu, ti e din? Fa misioni e keni? Kush a këtu, kush a këtu, Së mision kjo? na e din? Bravo. Çfarë misioni, kush ju dha këtë mision? Eliona, të lutem kontrolloje mikrofonin. Oh, Pa shko me flej. Këto i kanë sjellë këta? Po. Eliona, kujdes mikrofonin. Po, se shumë shpejt ta ikin kapitenin e javës, të bojnë apet, apet ju kapiten. Ma, mos ju vjen një natë juve. Ma, ma vllai ma, të më dhëmë të rëfim se du me të kallëzu diçka. Una cosa importante. Ciao, arrivederci, Roma. E ku mos me fletu në 3 muj ditë? Sa dhe më të mirë e kom, e kom, e kom për shpi. Sholla të rrinë ma gatë. Jashtë Edi kujdesni edhe për Interexin, të lutna. A? Edhe Interexi është pjesë e ju. A, nuk e di, unë nuk e caktova Nëse janë shanë labi, se labi është A, nuk punon. di, unë ti nuk na Faloj, caktove të parë, s'di vogël. gjë. Ha? Unë ti parë nuk na caktove Interexin. I që dashëm ra normal, se eigentlich labi e ka pas Interexi, pa ai tash E ti që më thu për cigare, ë? Unë më mirë shkoj i lypje se sa buash, kishe sinfore, kishe po dale, kishe po enda, që të e... e veç, pre- f- dhe- veç prezenca jote kallzën kisha ama një cigare. Indirekt. Unë e të vresha shumë mirë. Dule të dek, të kesh pi dhomës rrëfimeve. Jo, jo, E tash jo, e të vëllo. jo, jo. Sa fake. Jo, na, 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 Sa na kena i fake. bashk, na kena i shumë mirë. Ju dule të dek të kesh Ja, bashk. jo, na të hi jena kun të kesh. Kur dulet, Jo. vështrimi ka kesh me të madhe, ku i një dalë. Jo, Mos si se kene ditë që ka ka folë mrena. e kush që që ka folë, e kush më gjyti aty mbrapa? Leni bre këto Ti- furre se sa ka ju dhez. Qa është kjo? Edhe për ty e pat llafin, hiç mos e tut. Le ta ketë më për këndën, kjo është i lirë me folë për këndën. Atëherë ti Koj, shtri zhak për tokë për të. Jo, po, për shtri në zhak për tokë për të. Kur më ki pati mu të shtri zhak për tokë për të. Ta kom thonë edhe, datën e dyja Kur më ki pati mu të shtri zhak për tokë për të, mos ja fut. Në rregull, veç po të kallzoj. Mos shpif. Se më ka shpifje, në veç fakte pështy. Po, fakte. Veç fakte pështy. Cilat fakte të shtri zhak për tokë për të? Po, infuzion mora në për të. Po, të infuzion mora, a ty s'di unë është Po, po, infuzion mora, se s'mujta mi përballu që më thatë kom shoqe. Bin këto. Lujnë që dhe në i bojo dy më kapë, bënë një vetë, më së më përfshi mu. Unë thjesht më ka të kallzoj Mirë dhe, po lojën që e ki ti edhe ti, Edhe besoj që e ki drejtën me di se qa u përmend, kështu që... As po më intereson. Po nuk të kallzoj asë nësë po bona si ki, po ta qeli temës, po ta kallzoj. Po mu s'më intereson as me ditë. Në rregull, ani. Mirë, bro. Çka do që të unë e di që s'më shanë kushtrimi, kështu që... Ja, me shota më punë se unë... Kesh unë e bim po aty mrendën. Për sene tjera, ka drejt me folë çka dënë. Shumë interesant jeni të dytë. Fa freddo, però tani. Tani kur bën ftoht një cigare, në ishte perfekt. Kushtrim ti ke cigare. Edhe ti fort pe pin që ashtu valla. Po mirë, o, kështu. Ti kështu e pin. Hygerta. Eja në dhomën e rrëfimeve. Oh, shit. La, Të fundit i kam rritë për të dyja. Le man gjysë ma sa në e di që ato. Se, se. Le man gjysë ti ma sa në e Si janë? Fol ti. Alba mu dy copë mi ka. Edhe unë sa cigaret kam dhënë. Çka thaj? Mua? Si. Dy copa për ty, dy copa. Një për Unë sa do që një paqetë me ta kom me paqetë atë pëshon në dy. Kur ma? Ty, ty, ty. Aq sa të kam dhënë unë ke dhënë Kur ti? ti një gep cigare. Si, Sa ti sa cigare ta kom me për më dy. Ju veç ti po tonve. Duhet Ti dish ndoshta diçka. tjerëve ke dhënë më shumë se Olë, po unë. ma lënë ti mu gjysën? Na, ja të Ti të mendoj. mija ti ki po situar. Jo. Ma si më ki shok, mirë. Me kozemije janë Jo, të mija s'kam tua shok, tua. Edhe ka diçka Ed. Hajde. Unë si kam numru, e ti ke numru sa cigare më ke dhënë? Unë, a? He, Unë i kom numru për të tonë. për me, themi, ke numru. Jo, për ty që i kom numru. Atëherë, Po qa? qatë shumë të kom me, se kur s'mu i del okështë di asaj, asaj shifre. Në Unë nevero. fundit të një dash, e di qa më do Në të thotë, nevero. jo, me ato Unë, në- aparte ke nuk Shishe, kërkoj, mund të nomin kem e kërkuja bonës 5 që jepet cigare fundit. në tërë edicionin. Ka ngel një frigorifer hap. Ata po dëgjojnë as po e Që mbyllin. frigorifer atje ku ka... Goplusi, Hajde, cheers. Të ka metë mu shty për cigare. Hajde, kushtrim shko merr i birë, edhe më shele qatë frigorifer, hajde. Hajde, mos pa një mërë ty shka bëjnë, a du na me të vetë ju e gjanë. Tu pastru roba, Jo, ta veç doli shko merr se e edhe ki rutin ti. E ki rutin të Ka natës, shke para se me fundit a fletë ishte, gjumë. Ato e bëj për vete. I pi një 20 birës aty, bosh qërr, bosh dras, Po, po. edhe flena dhe gjumi, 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 deri sa qonë krejt, deri sa t'hajnë krejt mas dite, ti qosh. Se të hap, të hap e pije, të hap. e do. A, ka njerë, thëmë, që shumë që i zoti, bërë që tu, bërë që tu me bu Bene, pra, situata. Ardit. Po thëmë, ka njerë që shumë që i zoti, bërë që të vend me bu debate. Bërë. Se, s- po e po pse që aty o problemi pse? Me thonë e sa po viktimizohen. No, njerëzit nuk... Po, janë ashtu si... Viktimizim më... Edhe bashkë të hundën e kanë pruar. A mu ne se ky- mos a mu- po hanë, big. Po ne se ky, ky deri tash nuk u viktimizu, edhe edhe nuk është djalë që viktimizohet, Jo. besoj, ne? Ja, Edhe nuk është djalë që e bjen punën dhe i që. ja, ja, ja. Ja. Jo, jo, veç. Dhe pishe dhe ti si puna ime, kështu fshehura si. Jo, unë s'du. S'ka dert, faleminderit. Jo, më. Bebe, ha tash se për cigare jena gjithë. Për te çështjeve. Pije ti një. Në. Të cigarja është e buka. A s'don ti mu? Jo, pi pastaj ma je prapë. Po mos ta leja gjatë. Merë, merë, ti the një 3-4 herë. Po dhe ti theni mos mos e mos e asi. Po, Dolce më fal. Ka, ka. A, kiti a? Po sa sa menove? Ato ki qefin me fiko ti vetë. Ato kështu me kafe. Kështu me, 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 me. Jo, jo me kafe, jo, me keksa me tokë. Pas orës 12 natës. Ta di edhe rutinën, bre ta di rutinën. O, ta kishte Po mo, nëse ti nuk mi ke mësu atëre... Jo, valla bash. Që pi, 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 të Valla. Kushtrim, a e ke problem ti me mbyll pak atë? Të frigoriferit? Po, e ka problem se priton kjo. Po e kom Kjo është i pritushëm. Me zbukuru pak. Që e shkon eti, se e ka shprehi. Është e themi që është në gamë. Jo, mu. Jo, jo. Jo, s'du. Jepja Kushtrimit. Jo, unë ty ta jap. Kushtrimit ja jep ti cigare. Nga ke tradhtuar gjysmëroj Shekuj s'do të pres, ëndrra do t'i mbaj Ky zhgënjimi i dhe ty s'do të Jo nuk jam i zore pse Uno. Teke. Ëndrra të vrasin Thanë që parë që dhe me flasin me Që kena met na e. Thanë që parë Ma va Vip, bene. vip, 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 vip. Kur dalje, dalje si kur jemi të ngre. Po pra. O ti, po kur dalim ko me marrë shporetin me veti. Shporetin kërë, zhik? Bravo. E, Përfundoje ti. Jepi edhe Kushtrim. Ne as du. S'do na? Ja, s'don se du të më mojt. Du të më mojt tash kjo se... S'bën me pi cigare tash kjo njëherë. Do që Se ka ata marrë diçka botë. interesante që parë. Ta që pin nga ata të bardhat, sikur se reagun fare. E di çfarë loje e keni? Asnjë. Asnjë. E çudi. Pasha zotin asë një lojë. Kemi e ju. Për mje nuk o lojë. S'është lojë. Na jene mirë, mrandan, folëm që kena pas me folë. Atër shiti, apet si apet nuk jam marrë për të madhe, shiti. Po në qatë, në qatë mënyrë që shiti nuk e mirë. Ti unë nuk kuptoj qysh dul pe qasaj teme, dul në dolë, që s'ka pas lidhje hiç ajo, domethënë, zero. Ma ke dolce, wow, mos më merrni me dolce ju angora. Po s'ka ku më kap, kapet, Ta jemi kapet e tu ti, tallo qa? kapet e ti. Po jo, zemër, Po se që nuk kjo kur kapet të e beson unë. njëri që ka kriju në i raport me Nuk ty, kapet ai te unë. Që ti para dite je ndryshe, mas dite je Une, ndryshe, po. une, ja, veç une nuk jam ndryshe. Ka Veç bërë une nuk e lojë. ndryshoj veten. Unë jam që ky, si vitin e kalum, si 25 vjet tjera, si që tash. I njëjti njeri jam konë. Janë shtu një, dy, tre thinja më shumë. Kjo ishte sa për batut, me qëra fjale. E me pas karakterin tem doj, është Pa, pak ne- si zër. A ne, s'ki nevoj me i. Rregull dhe unë veç po them. Për më konë si unë, me karakter e fjale. Kush po do me konë si ti? Po në rregull dhe? Ma va Unë i bene. pari s'du. E po s'munesh. Jo që s'dën, po s'munesh. Po mëre, Jo qysh ti. na pas mundësi, po, Po as të qysh një na do? mashkull që të mranda s'mundëm me pas karakterin tam. Se kam shtinë një përdorë tash do fjalë që s'o mirë as për publik një një këtë fjalë. Se unë kur qelë, atër qelë për ta në herët. E nuk jeti kërkushi mu me më qelë ashtu. Në dhe ashtu bash heq kërkushi. Unë e veç më ka thëmë, Çfarë mendimi ki ti ndaj meje, që është shumë, s'po di, nesër nuk është ka më interesant për. Po kjo send shihet prej aeroplanit, prej avionit shihet se qysh jam. Për më shoh kapën të aty. Kot. Inshallah, keni në emision me na pru cigaret. Ore, këta që po bëjnë diçka duket, dallohet. Do jetë emision cigaresh. Po. Inshallah është misioni cigareve, të dy ju besojmë mos të lodhen kot. Këta të dy futen bashkë në dhoma rrëfimeve, dalin bashkë, bëjnë plane bashkë, tani po na bëjnë kështu. Pak të na i ndani nga 4-5 cigare, sa për kështu. Ale me, e ke zgjedh mënyrën ma pa lidhë, me janë një të Pa, pa cigare. Kemi cigare. Hajde cigare. Ka po tani ku dal me. Cigare. A se ti Kam peshtim dikon loj. E me Ai ai e maj ke vetin. Ai e kom diktu mbebë të synit. E me kom me kom më kop, më kop me si do. Po s'bojnë më kop me kop. A pa pa shikimin që tash. Po jo, po edhe i thash. Jo, as po shifte si kushtrimi. E di ti kush na sheh si thash? Kena gazit. Kena gazit, se po. Ama pave shikimin. Shene për sigurë. Nuk preokupa se edhe ato e kuptuan. Ama pave shikimin. Po e di, po, po unë e moj nga vetën, unë e di me moj. Unë po e dalloja kushtrimin që s'po e shifte dot në sy. Po ja hiqte ai kontakt, pa me thash këta të dy. Ku më gjeta e mu, mare, vëlla. Ej, me mua, me mua dash, me mua. Nuk isha, kam ja nisë, dhe shkam me punë, me do Jo, po, problemi është si mund dënë, që kjo puna. O, zati më. Jo, për me desh të tua dhe që do, po, Jo, po, problemi është se... Dolce. Hajde mirë do. Hajde. Më në zëtë. Dolce pak ja nisi me menu dikur që është për një me. Erdhe në Unë në asnjë minutë se menova që për një Se ma. Jo, kuptove. ma çfarë me njërë me njërë kapa. Ti erdhe tani në fund nuk e kape lojën. Po. Keni gjetë maestro, maestro, e me njërë bleti. A mo luj s'ke, se beja mramor, nuk ke luj. Vetë fakti që, vetë fakti që nuk ndërhyna. Informatat gabum, muhabeti gabum. Mirë dhe, po unë e mora vesh se s'është Sa s'ka të bëj hiç dallojnë për gjo me ajër, juve kur dyve. shtire. Ani kush ti me kushtrimin? Su dikur jetë. Nuk thjesht është me... Thjesht me ty, më mësha me morë Që rrinin afër afër e pastaj fjala Analogë, të me Me bëj ma interesant. po. Ti se din tha çka ka fol për ty. Edhe a di ku problem. Si jam. Edi, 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 kur bëhet nervoz tamam, unë e di. Ja, ja, ja në fytyrën ja di kur është tamam, nëse piska diçka, i ja di fytyrën. Këtu harroj që e, unë në profil e shefsha. A di çfarë gje... A di çfarë gjesti djeshtë me boje? Po unë, unë e kisha shpërthy gaz. Me pru situatën qaq lek, mu afru, mu afru në ftyrë, në ftyrë me do. Ja, ja. Se me ta bo në zyza me qa praz. Tam. Pa blok, si do të qoftë, kena gazit. Si ka s'po them, si jena në Cigare, pra. s'ka dhe hajde. Cigare, s'ka dhe qa. A mu, jo, unë e besoj edhe për këtë aktrim fals, na du mi mu shpërbly. Kush gjë, kush gjë ka pesë copa? Ka, po të të Ka pesë copa, besoj që e kena të drejtë mi marrë. Çka të ndodh tash këtu? Qyre më mirë. Kur gju? Që se piu kurkushi. A shkojmë ta bëjmë një deklaratë atje. Ja nisim të vajtojmë. Jaret, me këtë skenë që dëgjuam deri tani. Paktën Jo, jo, Ka dale këtu, këtu diçka nuk po më shtimat. Edi, derën e lavanderi, ta Këtu- shu Ja, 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 këtu diçka nuk po shtimat. Kushtrim Edi. Tën, tërërërërën, tën.